Și prijela për fajsuasit e miratave të bashkura, nisin bashkëpunimin për zhvillimin e projektit Frizon. Takimi i parë ka nisë në qarkun e Durrësit dhe do të vazhdojë në 12 qarqe të Shqipërisë. Kryetari i bashkisë Durrësit Vanj Gjuzhdako ka mirëpritur në ambientin e bashkisë drejtorin e projektit Frizon, Sheh Talal Ahmed Sali, si dhe përfaqësues e investitorëve arab, Mohamed Ahmad Ali, Tamar Ahmad Ali, Salah Mohamed Al Sadi, si dhe ambasadorin e Palestinës Hani Hussein. Në vizitën e parë, përsa i përket projektit Frizon, është diskutuar mbi afrimin e investitorëve nga Emiratet e Bashkuara, si dhe mbështetjen, realizimin e projekteve për zhvillimin e ekonomisë dhe infrastrukturës në Shqipëri. Burimi zyrtare të bashkisë kanë konfirmuar se në të ardhmen biznesmen të arab janë të interesuar të investojnë në qytetin bregdetar dhe konkretisht në sektorin e turizmit. Kryebashkiaku Vanj Gjuzhdako në fjalën e tij është ndalur në realizimin e projektit Frizon dhe ka theksuar se bashkëpunimet të tilla përmirësojnë ekonominë dhe japin mundësi zhvillimit rajonal të Durrësit. Është një rëndësi për mua, për gjithë qytetin, që investitor nga lindja e mesme kërkojnë dhe shohin Durrësin si një potencial shumë të madh për të zhvilluar biznese të tyre dhe për këtë ne i urojmë suksese në punë, por njëkohësisht duhet t'i ofrojmë edhe një priken, një se ardhin tonë, duke vënë gjithë kapacitetet, gjithë potencialin që ne kemi në dispozicion, që puna e tyre me administratën e bashkisë Durrësit, por edhe në gjërë, të jetë sa më e thjeshtë, sa më e lehtësuar, që ata të ndjejnë siçtinë e tyre në Durrës. Miqtë arab kanë shpreh kënaqësinë e tyre për mikpritjen dhe dakordsinë për bashkëpunim të palës shqiptare në kuadër të projekteve të tyre Frizon.